Departamenti Amerikan i Shtetit e ka qortuar ashpër kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për veprime të pa koordinuara në Mitrovicën e Veriut. Vendimi i fundit ndon se vendimi i shtyr për të dytën herë me radhë për lirimin e objektit komunal i cili i takon komunës së Mitrovicës së Veriut, por që shfrytëzohet nga strukturat ilegale të Serbisë në lagjen e Bosnjakëve, është në kundërshtim me kërkesat e Dash për të shmangur ritensionimin e situatës në pjesën veriore të Kosovës. Kështu ka shkruar gazetaria serbe nga Washington i Ksenia Pavlovic në portalin e saj të lajmeve Pavlovic Today, duke prezentuar edhe dokumenta nga brenda Departamentit Amerikan. Një zëdhënë si dash duke folur për e procesit të dialogut Kosovë-Sërbi në Bruxelles, ka thënë se ne i konsiderojmë këto veprime të cilat nuk janë koordinuar me komunitetin ndërkomtar, si të papajtueshme me kërkesa tona për të shmangur veprimet që mund të përshkallzojnë situatën, apo të perceptojnë si përshkallzuese. Komuna e Mitrovice Severiut e ka shtyrë për të dytë të ekzekutimin e vendimit për largimin e strukturave paralelet Sërbis nga apsirat e objektit komunal.